Fëmija sa trua 16 vjet, 15 vjet, isha me cigare në për rrugë. Shkojnë shkollë, prendë se din ku i kanë fëmin, prendë këtë s'kanë kujdes në fëmi, i lëshojnë, normal që edhe fëmija ta merë të porzën, i shojnë që prendë i kanë të leru, nuk i këqyrin, edhe fëmija po që kanë pësht, duhet me pas shumë kujdes në fëmi, me ditë ku po shkojnë, që ka po bojnë, me pas kujdesin me tasë. Po, martune 4 fëmijë. Mirë gjatë keni. Faleminderit. Është e vështirë me qenë që të kokë po jetojmë grua. Sa është e vështirë sot me qenë nanë? Vështirë është ballë se tash kjo me këtë kohën që tash të sotit nuk po zdis. Të rritë shumë. E kanë që vetën, të qysh, po merën, nuk po di, s'po di, s'po kam Po të përmen. bëjnë të kjo gjenerat përgjithësi. Ama që ballë. Fëmija sa trua 16 vjet, 15 vjet, isha me cigare në për rrugë. Shkojnë shkollë, prendë se din ku i kanë fëmin. Fëmin të usidh në për rrugë, në për shkollat, të borav, shkollav, nuk e di, të merë. Përsa ku pa vetë me sytë mi, qika të reja, e prishin vetë, sa troha, shkojnë, zdi. Nuk po di, prendë e i qoj për me shkollu, ata dalin rrugëve, nuk e di. S'kam fjallë, s'po di asë që me thonë, veç të merë. Të merë, prindë duhet me pas shumë kujdesën të mi, me ditë ku po shkojnë, që ka po bojnë, me pas kujdesën me ta zdi. Ama në për vete, si non, unë e shumë me përcjellë djallin. 16 vjetë që tash mi banë, ama kom se lëshaj. Për tjerë, shallave që i runë zotit, shojmë se në 3. Shojmë shumë raste që moshën 12-13 vjeçare duke përdorur substanca. Po, e vërtet. Dorën shumë statistika kohët fundit që janë raste shumë të mëdhaja. Qashtu. A mos po e lojnë ana shprinë që nuk po kujdesen ata, pastaj po vinë. Qaja është prend këtë s'kanë kujdesën të mi, i lëshojnë, normal që edhe të mi ata merë të porzën, i shojnë që prend i kanë të leru, nuk i këqyrin, edhe të mija po që kanë pësht, po merën me rrugë të këqia, po merën me qësën senësh që nuk janë për ta heq, ama të merë, veç edhe prend i fajsoj, edhe prend kanë faj, që nuk i këqyrin të min, nuk e di ku e kanë të min, du të me pas shumë kujdes me të mi, me ditë ku përqojnë, që apo me shku mi këqyr, edhe nëse janë shkollë, me shku pak mirë një ajtë gati, mi këqyr, nuk është veç hajtë. Të dy prind, edhe bura? Të dëtë. Apet buri është në punë. Ka obligimet veta këtë. Nëse nona nuk punana diçka, është anvisa, a du të me konë shumë e kujdes me të mi. Du të me shku me këqyr, mi najtë gati, ku e ka të mi, ku po shkan, apo shkan shkolla, joa. Nuk është veç hajtë. Edhe, po, nuk banë. Ta shëtë mija normal që po devijojnë. Pelshojnë vetën. As po mësojnë as sen me qëta telefona në dorë, TikToka, edhe normal. Ku me konë thmija mirë, kur prindi nuk i rënë gati thmisë. Zdimë, për veti shumë, e i këqyri djallin i ri gati, normal që është i ri, du të me pas shumë kujdesën thmi. A do të kontrol ma i shtuar me qenë pi prindi? Po, shumë, ama edhe pi burit, edhe pi grus po, normal, pi dëve. Edhe pse buri po nana, pa apet du të me pas pili kur e ka një det lirë, me pas kujdes, me shku me këqyr, me vetë, në shkollë. Hapi vjen të mija, qaj ka punë të krejt, nuk do me thonë tash mi alon veç në grus, po du të me konë dëtë barabartë. Pse bare ma të madhe ka një gru nëse një fëmi, nuk po hecë mirë. Pse bara i mbetet gruas? Pse i mbetet gjithë. Pse nona është në shpe, edhe normal që hajtë ka thmi që ta mashtrojnë, ti thojnë po shkojmë qëto, e nona e shkrita e s'ka qka ba, e s'mundet ashtë në stop mi shku për mas, se a e qëtë, a i thëtë për shambull po shkoj shkollë ose po dalë, po qa di nona ku shkën të ashe, normal, që ata po thëmë duhet shumë prind minajt gati thmive, me ditë ku po shkojnë, qka po bojnë, me kam po rinë, qfar shok kansh, se shoku i keq për të merë në qafë, apo shoqja.
Gjithë prindeve, sidomos nanave një mesazh në lidhje me këto që na e Kisha thonë gjithë nonav që keni kujdes për qellën e fëmin, mos i lejane, qëni me kanë po shkojnë, qëfar shoqni e kanë, nuk divi që inshallah Zoti i ka në dorë, e këta të rrisë shojmë sënë se diçka të merë, së ditë sotit, s'po ta format prinden, zdi, nuk di. Tani pastaj po vjen deri tek fundi që po e braktishin. Po vi po, normal në pas telefona, po hinë qëto në TikTok, këto tash po vjen konflikti, po vinë dhe të vrasja. Ka i me qëta telefona. Krejt, se du të më përcjellë edhe të mi janë telefon kur të henë. Me kanë po folë, me kanë po merët, me qka po bojnë. Normal se nuk është veç hajt jepja telefonin edhe le. Vetë ka thonë sidomos te prind. Kemi dëgjuar para 2 javë e vrau nënën, prindin. Që ta shish ma dalë që e vrojt ideali nonën e vetë. Që kjo është, po vjetë të vrasja. Nuk është veç hajt pja dhojnë atë mis telefoni, se po kanë edhe veç me najtë rahat. Ka nonë që veç me hikë qafë të thmin. Po jo, thmin du të mi najtë gati. Mi folë, me afru thmin nga të vete, edhe me këqyrë edhe në telefon, kur të hinë me përcjellë, me kam po më folë, kush është e kështë, se të merë sot, po vjen vrasjet, po vinë tënat, këtë mi pej telefonet. Tash Zoti që kjo mesazhet e tua të mos shkojnë vesh të shurdhë, të dëgjojnë gjitha prind, Amen. të tuaroj më të mirat në jetë. Amen. Faleminderit shumë që u bërë pjesë e faqes sonë. Edhe për juve.